Të ullu në trotuar këta fëmijë ndonë se duhet të ishin në shkollë, po vështrojnë nga ana tjetër e rrugës Fadromat, të cilat po shembin godinat e dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit. Në Valias nisi prishja 12 pallateve mesyre dhe shkolla nëntëvjeçare Niko Hoxha. Banorët të shqetësuar thonë se me prishjen e shkollës nga tërmeti e kanë të pamundur t'i dërgojnë fëmijët në shkollat e tjera, pasi ajo më afër mjaft rreth 40 minuta larg, ndaj ky vit mësimor për ta ende nuk ka nisur. Shkolla është larg atje, fugoni do 15.000 lekë, plus që do filloj njoni e ka para ditë, njoni mas ditë e vinë 7 darkës, që të bëjmë në që kena mundë si të me shko atje për shumë. Me i me fugona, që të bëjmë atë për. Sa largë shkolla nga këtu nga Valia? Që këtu më banë gati 20 minuta shkolla. Ja u kam këtë një pintim, unë ja. Ky është me nota 10 ky. Është klas 4, si kena mundë si të me i qoni. Këtë vitë shkollorë nuk ka shkuar farë në shkollë? Iqë farë, iqë. Janë djeru ta. Është gjunafë. Jemi i komiteti Rom, edhe nuk kam ku, se më mbledh kanaqe e gjona. Edhe nuk kam ku e lesnin, në kapës, nuk e kam qu. Edhe e majtë më shpi. 300 vajtje, 300 ardhje, 1000 lek shqipoje. Po unë s'kam ku t'i gje, se unë jetoj vetë me kanaqe. Dërsa shohen gërmadhat e rënuara të shtëpive ku jetuan para tërmetit, banorët ndjejnë nostalgji. Nuk është e lehtë që dalësh nga shtëpia, ndërrim fiçar dhe ka, por duke pa projektin, për mua është një dhuratë e jashtëzakonshme. Ne ndjejmë një keqardhje sepse në këto banesa, po duke parë rezultatin i banorëve Thumanës, atyre të pallateve Thumanës, që qeveria nuk mori masa dhe gjetën vdekjen, kështu do psonim dhe ne. Prandaj ne ndjejmë një gëzim që do kthehemi prapë në këto banesa në këtë vend. Një pjesë e banorëve tregojnë se kanë përftuar bonusin e qiras, ndërsa të tjerë janë të pakënaqur. 110 e kam unë e qunin, nuk e përbëllat do të qiran. Të gjithë kanë morë bonus, jemi shumë të kënaqër. Nga projekti që kemi parecit nga bashkia, aja është një projekt ideal. Jo, dikush ka marë, dikush shumë s'kanë marë. Rreth 200 familjet e Valias, ashtu si qindra zona të tjera në Tiranë, Durrës dhe Thuman, presin që projektet e rindërtimit të nisin sa më parë. Partia Demokratike ka denoncuar sot një tjetër rast që ka të bëjë me familje që nuk kanë marrë zgjidhje për dëmet që u ka shkaktuar tërmeti. Banesa e familjes Konini në kombinat është një prej atyre që u dëmtuan nga tërmeti 26 nëntorit. Sipas Komisionit për vlerësimin e dëmeve duhet shembur, por deri më tani kjo familje nuk ka marrë një zgjidhje nga autoritetet. Na kanë thënë që do prishet, asnjë gjë konkrete s'kemi. Llafe po është përpjet dëgjojmë shumë gjëra. Se na thonë, jo do të qëjmë ande, jo do të qëjmë ande. Këteja, sot është data 1, inshallah, marrim në i përgjigje të konkrete, që të bëjmë ato kartat, vi këtu, ku jam unë. Kemi dokumenta me CD4, në ka thënë që do vinë instituti i ingjineris të ndërtimit. Në fakt, ata erdhen, 30 metra larkë drejtori, Hasan Hysen Çare ka emrin ai, që nga ajo floktorja që është aty dhe deri këtu nuk bëjë nisi që të vinte. Në bisedë me zëdhënësën e Partisë Demokratike i Ina Zhupa, Konini thotë se refuzon të largohet nga banesa, pa pasur një përgjigje se ku do të jetë streha e saj e re. Kjo është pje ime, as dhe kundi tjetër nuk shkoj. Këtu ku jam, kjo është imja dhe këtu do vi. Me zi e ka marrë të shpi. Edhe prandaj duhet të vi këtu. E ta bëjnë çfarë të duan të bëjnë. Gradacela e ç'të duan mes kombinatit apo në fund kombinatit, unë dua këtu. Ku kam 20 vjeç rri dhe këtu do të jetoj. Pas gjikundit tjetër.